fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Po nisim, eh? Wow! Çfarë ishte kjo? Njëse nuk kanë shtypi, ke prisë një gjë të tillë. A mos është një... Ugur, ne a dollën dragua, e dje që t'je më i mirë për këtë sport. O po, jam të vërtet shumë vonë. Sot, në Bakugan Dojo, do të shojnë finalen e madhe të turneu tonë, le të fillojnë ndeshja. Do me thënë djali cili po ndeshën në finale je ti. Me gjitha të nuk ka rëndësi, në këtë betej vetëmi cili do të qëndroj ka për të qenë Bakugani im. E po të umban dhe Bakugani të tëmës do të jetë prapranueshme për mua. Ti nuk mund ndalon do, ta tërgojë unë se kush ishtë prej forte. Qfar vetë besimi që paske, por sa për djeni mos mendo se do të humbas ka shtisht nga Bakugani im. Baru baru hinode do të filloj pari. Qfar të betej im shpëtim darim? Qfar? Këtu! Ajo që më thënë Raj që ishte fyesa, u nuk kam për ta lejuar që të flasë si do doja i. Në këtë betej, betojmë që nuk kam për të humbur ndaj ti. Asnjëherë në bret! Sa shpejt! Oh, jo! Që një lëvizje e përkryer! Ishte një lëvizje pa përfunduar, por me gjitha të ishte një goditje shpejt dhe rrezikshme. Qfarë rregulla është ka Bakugani? Ju lutem ma shpjegoni. Bakugani është një sport që duhet të vendosësh në fushkët ose sfera shndërruese për të kapur letrat e portave nga fush beteja. Kështu funksionon loja. Nuk do të dështoj kësaj radhe. Shko tani! Nata Nagina qëndron. Goditje plot. Ai arriti letrën e parë të portës. Shano Zushi qëndron. Vetëm kaq. Gaz hedhësi, goditje plot. Unë po ishte ndy letra porte. E fundit fare, dhe një lëvizje të vetme që unë do fitoj. Tani, le të shohim sa do përpiqesh të dalësh këtë Bakugan. Tani është koha që ta marrim më seriozisht. Ha? Munikisi qëndron. Ti mendosëm atë Munikisin tënë dhe afitosh lojën, unë do ta mposa edhe Bakugan. Qfar? Rajt që humbi rastin për të bërë një shëndrim të dëfis, kjo është e cuditshme. Jo, faktikisht nuk është ashtu. Ai po përdor shkatërimin e Munikisit si një mur prehekuri që të mbroj Bakuganin e ti. Mika Laurel qëndron, qëndrimi dëfisht. Ai me shumë letësi mund të kap letrë më të fundit të portës. Shku tani. Lëvizje e kotë, Munikisit do tjetë njëri dhe i vetmi që do të të mposht. Për balu me të! Mika Laurel qëndron, qëndrimi dëfisht. Tani e fundit. Me sa duket që nga e fundit dhe për mua gjithashtu, mbaroj. Nuk kam mbaruar ende, se ti do të shohësh partnerin tim në fund. Ha, dragojn apo jo? Kam besim tek ti, dragua! Dragoj, goditje kritike! Qfar? Sërish nuk e ka pa të letër? Ma kuranin do të qëndroj edhe një herë tjetër. Munikis qëndron! Dhe tani, do ta bëhet të goditje kritike për sëri! Dragoj, goditje kritike! Munikisi qëndron! Dragoj, goditje kritike! Munikisi qëndron! Dragoj, goditje kritike! Munikisi qëndron! Dragoj, goditje kritike! Munikis qëndron! Dragoj, goditje kritike! Ka përqen vetëm qëndrin dhe goditje kritike këtu? Ata duhet të bëjnë do një lëvizje shtes! Nuk mund të shqoj, dojt më shumë këtë ndeshje! Më mirë ndalo! Duke që ti dhe Bakugani yt nuk keni më fuqi që të vazhdoni. He, ai Bakugani yt ka shanse të më ndaloj. Morë vesh. Ua! Po pra, jo goditje nuk ishte mjaftueshëm. Unë nuk jam këtu që të humbas këtë. Këtë herë, unë do të tregoj se jam mjaftueshëm i fortë për të përballuar një betejë bash me Bakuganin tim, sepse unë dua Bakuganin tim. Dragoj, goditje plot! Fituesi është Haruparu Hinode! Unë ja dola! E po ka që ishte? Unë humba, po
Por gjithsesi, Bakugani është argëtues. Raichu. Harubaru Hinode, teknikat e tua në Bakugan ishin në rregull, por e mira s'ka fund. Ti duhet të përditësosh këtë pjesë metalike. Qysh për teknikat e mia Bakugan? Ti ajdole mësues Harubaru. Un jam mësuesi. Nga tani e tuti, un do të mësoj gjërat e Bakuganit bashkë me ty, mësues Harubaru. Po, teknika Bakugan është kjoja më e mirë dhe nuk ka si Bakugani. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Baku, Baku, Bakugan. Teknikat Bakugan. Nuk ka rëndësi se sa kishë mund të shkojnë gjëra ta thuma. Është shumë e pasjellshme, ajo që e shohur më shumë se Harubaru. Ti, më fal, ishte faji. Po mos u shqetëso. Ti ke më të mirë në Bakugan dozës këtu ta thuma. Vërtet je u mësues Harubaru? Aha. Do të tregoj historinë se si e mora dragonin tim. Ja, ku po filloj? Unë do dash me Bakuganin tim! Ti more i paft! Ti nuk e arritur as një letër porte deri tani! Ti po bësh keq edhe më keq! Si mund të arrësh një gjë të tillë, Harubaru? Bakugani yt lidhet me ndjenjat e tua dhe lëvizjet trupore gjithashtu. Ti duhet ta trajtosh Bakuganin tënd si shokun tënd të ngushtë. Ti duhet të mësosh se si të dëgjosh zërin e Bakuganit tënd. Kur ti të mësosh se si të punosh me Bakuganin tënd, atëherë ti do të zgjosh fuqitë të vërteta dhe kështu vazhdon rrugtimi yt me Bakuganin. E kuptove? Ça? Wow! Se i bukur ke Bakugani! La fëmi mizerje! Ai është Thesari Dojos, dragoj zjarrt! Wow! A ti je dragoj? Apo jo? Bashk me shkatrusin Munikisi i përket një bashkësie të pakëmbysh me Bakuganësh. Kushdo që përdor dragojnë e flakt, fitoren do t'a ketë të garantuar. Si me ndonë të me japësh mua këtë Bakugan? Mund t'a marrësh, dragoj është pothuaj se i yti. Seriozisht e ke? Por ama kam një kusht. Çfarë kushti? Ti duhet të kalosh sfidën e fronit goditës Bakugan. Objektivi i betejës është të bësh një goditje të plotë në Bakuganin që qëndron në fushë betejë. Ky është kushti. Goditje të plotë. Ti duhet të nxjerrësh jashtë letrës së portës Bakuganin e kundërshtarit tënd, duke përdorur të gjitha teknikat e tua të plota të Bakuganit. Wow! Nëse dështon, ti duhet të ma kthesh mua dragojin. Çfarë the? Të iku vetbesimi? Unë du të ndalë në banë, sepse dragu është rëndësishëm për mua. Shko për para, dragua! Nuk po funksionon. Nuk kam asë mundësi që të qëlloj si të duhet. Wow, pra kështë të dukesh si në pamje? Sa mrekullueshme, në rregull pra. Unë du të praktikojmë në shumë. Sot kemi për të filluar me sfidën e fronit goditës Bakugan. Mister. A nuk është gjithë ajo rrugë shumë distante nga këtu? Ti bën mirë të përdorësh dragoj në këtë sfidë të vështirë. Dhe pastaj, çfarë rëndësi e ka nëse dorëzohesh që tani? Në asnjë mënyrë, jam përpjekur shumë për të arritur këtu. Le të shkojmë. Sekundë. As pak mirë, dalej së rrotulluari. Këtë herë do të shënoj. Thjesht më duhet të jap më shumë fushi. Wow! Dragua! Tani e kuptova.
duhet të kaloj limitet në goditje që të fitoj. Bëjt intensive! Kjo është mundësia e fundit! Unë duhet të mësoj që do të dëgjoj njëja të dragojt, nëse duhet të përfundoj këtë shqit me sukses, me kaq nuk do të jetë mjaftueshëm pas kësaj sfide. Unë do japë të mire këtë dragoj, në këto goditje të fort, të lutën pranoje, thirrjen time dragua. Tani unë të konsideroj si partnerin në betejë! Wow! Ki papër! Ako ma jo! Ne ende nuk e kemi parë nësa i ka për një goditje të plot! Kam besim të ti, dragua! Wow! Dragoj qëndron! Harubaru Hinode ja doli në të sfit! Ja dola! Fërra! Unë ja dola me të vëtet! Ti në gjendje të transmitojnë ndjenjat e tua në shenjën tënde të kishtit, fiks në kohën e duar. Në këtë mënyrë ti ishi i zotit të bëj një goditje të mirë. Mjeshtër Shimo, nga e dinit ju që Harubaru ishte i duhuri për Dragojn? Nuk isha unë! Faktikisht, Dragoj e cjodhi vet Harubarun! Ne ja dolon! Ha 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 ha! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Give Jinro, një Bakugan i shkëllqyë që çdo kujtë do të ndakishtë në Bakun e ti. Unë jam rritur majtë të Bakugan dhe kam shumë emocione. Dhe kështu? Dhe gjo mirë, ti duhet të fillosh që të kalosh sfidën e fronit Bakugan nëse ke dëshirë që të mbash Jinron. Froni Bakugan? Sfida përfundimtar që të vendos teknikat e tua para një provimi duke rritur nivelin tënd të goditjes në një sfidë. Tani do të ishte shumë mirë nëse Harubaru dhe Raichi do të ishin ata që të tregojnë ty se si të godasësh. Wow, me të vërtetë sa mirë! Kjo do të jetë argëtuese. Në rregull Tatsuma, ndihsha votën mia. Mendoj se do të isha një mësues ideal për të. Froni Bakugan, objektivi ynë do të jenë këta. Çdo kush është bashkuar këtu do të godas Bakuganin e tyre. Dhe të qëndrojë një nga tre portat e letrave në fushë në mënyrë që të përfundojë fazën. Super. Super e thjesht! Dragoj qëndron! Shumë mirë! A mos harove që po mëson të atësumën o gjeni? Ups, në vërtet, harova... Si fillim siguro që Bakuganit është rrotulluar mirë për parë se të bësh një goditje. Që Bakuganit të jetë në gjendje që të qëndroj në një port letre, shenja më gë duhet të vendosësh në si përfaqja. Pikërisht ja kështu, me gishtin tregues në fushë dhe me kyqin e dorës, vendose në qendër të Bakuganit që të japësh një goditje. Tani qëllo! Jinro, qëndron! Wow, unë e loja i shumë faleminderit, bajsuaj se Raichi! Wow, kjo ishte mrekullueshme! Tani le të lëvizim në fazën tjetër të fronit Bakugan. Kapni tre letra porta që janë pas mburojes. Duke bërë këtë lëvizje me qëndrim të Bakuganit tuaj tek një nga letrat, ju mund të kaloni fazën. Këtë herë unë do të kem mundësi në një nga letrat duke përdorur goditjen rrotulluese me një anë. Shenja MG duhet të jetë fytyrë poshtë në fushë kur ti ta kesh vendosur mirë me gishtin tën tregues dhe gishtin e madh. Gishti tregues duhet të pozicionohet drejt letrës dhe pastaj gishti i madh të bëj goditjen që të nxjerrësh Bakuganin tën, ku kështu do ta lejoj që të shkojë drejt fushës. Nëse shenja MG është fytyrë poshtë, goditja rrotulluese me një anë do të më garantojë një qëndrim të plotë tek letra. Monikisi qëndron. Në rregull Tatsuma, është rradha jote. Në rregull mësues, por në fakt un kam shumë emocione. Tatsuma, më lejo ta tregoj se si bëhet. Shikoj këtë. Harubaru dukej sikur po përçon gjenjat e tij tek dragoi. Le ta bëjmë këtë. Shko tani, dragua. Ua, kjo lëvizje nuk po shkon mirë! A ti, a dole! Dragoj qëndron! Si të du kjo, Tatsuma, mbaj mund këtë, që zemra dhe fuqia jote duhet të jenë një me Bakuganin tënë.
Në rregull atëherë. Gjilru, ti duesh të qëndrosh, të lutem. Gjilru, qëndron. Prova nivellit të tretë përfundon me sukses. Wow, e mrekullueshme, këshilla të mësuar Haru Baro djalë më të mirë. Hey, si do duk kjo Rajçi? Nuk mendoj se i duke e mësuar me të vërtet atë. Sa për djeni, ai është ende i ri në gjithë këtë lojë. Shpjegimet e tua të komplikuara janë ato që bën lojën një shindër më të vështirë. Ato shpjegimet e tua bazike mbaj për vete dhe gjithashtu pse nuk shkon sipas rregullave? Faza finale e fronit Bakugan! Vetëm njëri prej jush do të godas. Duhet një qëndrim i dyfish njëri prej tyre për të përfunduar fazën. Wow, po tani si do t'ja bëj? Jam i sigurt që po përdore teknikat e mia ke për të fituar. Godit do fushi si puna ime. Tazuma! Teknikat e mësuar së Rajçit apo fushin e Haruparus nuk t'i këtë e zhëtë njëri për i tyre. Nuk e kam ide e dosë nuk kam që t'i fare. Nuk e dhe të mbën. Dragoj Munikisi, qëndrimi dy fisht, Froni Bakugan, përfundon e gjitha me sukses! Gif, qëfar lëvizje për krye që ishte, unë nja dolla! Ta quma! Mësoj! Ti nuk duhet të zgjidhje asë një! Në shpikull tani qëfar të ishin ishte ajo që nuk dije! Fakti është që ti marrë gjërat me zemër është për të vërtetë e nevojshme. Kjo është ajo që Tatsuma ishte i aftë për çonte dhe e bëri vetëm e Gif Jinrun. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Goditja dyfishuese e zjarrit. Me sa duket, vetëm ky Bakugan ka për t'i marrur që të gjitha sulmet kreti vetëm. Ej, Kohi, seriozisht e kishe me atë lëvizje ti more? Teknikat Bakugan, guri trashëgimtar. I rezistoj që të dy ata. Aq mund të ofroj veçuajturi lideri i betejës në këtë dojo, shumë zhgënjyese. Ata dy janë nga grupi financës Grif, Shoja Grifi dhe Ko Grifi. Si supozoj që një tim poshtim këta tipat? E mri me Haru Baro Hinode dhe jam më i miri në sportin luftarak teknikat Bakugan. Mos the gjë më i miri në sportin luftarak? Mistresa si puna jote nuk e kanë parende shi në vëllezërve Grifi. Si mendoni për një sfidë të vërtet? Mos e ke fjalën për betejën Bakugan. Në rregull. Dy prej nesh kanë për të luftuar. Hë? Dhe supozojmë të ndihmoj unë tani. Ju do të provoni fuqinë më të pabesueshme të luanit Kilan dhe do fajkoj të vën. Hapeni sy të mirë tek ata. Dhe kështu ndodhi kjo betejë Bakugani. Hë? Si është puna? Je i tmerruar nga fuqitë tona mbreslënëse. Çfarë do të bësh tani? Hë? Këta tipa sa vazhdojnë luajnë luajn bluffin apo jo? Unë nuk mbaruam nga palatësi ju. Kështu që do t'a tregojmë se kush është më i miri këtu. Dhe kështu, më zhu, Haru Baro e futi vetën e delashe, por se do t'ja t'ja limbajnë? Shporin du t'ja ta, shkro, trakua! Kjo është e pamundur! Është e glika i të rrësën muese, e glika Bakugan, goditja zigzag e flasë! Në qëfar të lashë është je, të zbulosh fuqin tënde të re teknika vetëm në një sulmë si ky.
Me gjitha të! Madi, as kjo nuk ishte mjaftueshme e fuqishme të lëviz luanin tim! Ene... Nuk kam mundësi! Dragoj im! Harubaru! Gishti tregu si besues Harubaru dësht! Nga efekti përdurimit të shumë të teknikave Bakugan! Gjuaj tani! Qëfar mi ndodhi fajko e ti? More vlaj madhë! Për para, luan! A i sulmim në fush ishte i të mërshëm! Teknikat Bakugan, luani gurit të fort! E ta mendo që ka zërë mos të shumë t'i vend në hapsirën e letrës, qëfar mbrojtje jash zakonshme që ishte! Tani! Le të shohim se sa do të përpiqesh kur të godasësh Bakuganin tim. Mund të vazhdosh të gjuash me ato gisht. Unë kam shumë besim tek partneri im. Prandaj ti merr ato këtu ku jemi. Kurti pandancë. Ai do përpiqet me atë goditje. Të gjithë e dim që ajo goditje është e padobishme në teknikat Bakugan. Ajo goditje tek luanin do të jetë vetëm një, ë? Dragoj Harubaru nuk u transformua ende. Wow! Dhe për të mbrojtje ti të rgua! Transformaj atë, luan! Qëfar dreqin? Dragoj qëndron, do diti e plot! Me adonën bërë, të berje! Por ato herë, si ndodhi e gjitha kjo? Ajo goditi ishte e zakonshme? Si supozoti përgjigjeni një fuqie shkatëruese, pra më edhi një shpjegim. Po ju a shpjegoj unë që në atë goditje fuqia u rikthye. Po, pikërisht. Besimi ti tek dragoj e lejon atë të performoj bukur ku madje të bëj mrekulli për të fituar. Hej! Kodak? Kërkoj ndjes që u solla në një mënyrë shumë të vrasht. Ti e shenja vërtet e betesë të teknikave Bakugan. A? Në regu! Sa në vërën, po po po! O mos, kërkojnë djesë! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Baku, Baku, Bakugan. Teknikat Bakugan. Kohi! Kush e bëri këtë? Jam këtu. Ju katër njëta vetët e teknikave Bakugan të kësaj dojoje. Hej ti! Ashtu prezentohet vetja? Jam një nga luftëtarët e hijeve Sanjushi. Dhe të marrë këtë shenjën e dojos me vete. Ajo ishtë vërtet shenja e dojos tonë. Unë nuk erdha në këtë dojo për ta shkatëruar. Gjojzim! Për këtë arsye, më vjen keq. Po fare këtë tipit me siguri ka vajtur për lesh bubi. Çfarë janë këto hijet Sanjushi që përmendet? Emri im është Toga. Çfarë the? Do të rasfidosh të gjithë e vetëm? Nuk e shoh pjesën tjetër të treshës që ai përmendi. Nuk më intereson. Askush nuk guxon të godaskoj në atë mënyrë. E po mirë. Nëse fitoj unë, do të marr shenjën e kësaj dojoje me vete. Ti e futur në dojën e gabuar, zotëri. Do të tregoj pse më shuan më të mirë këtë rrotull. Ti thjesht prit. Shumë shpejt tani. Ti aty. Do të tregoj unë.
SOS! Mirë pra, do të përballem unë me ty. Monikis qëndron! Tani, më trago se çfarë di të bësh. Sigurisht të më shpërqendrosh mua. Në rregull, edhe pak. Tani është rradha ime. Ve un. Hey, vëllai mav. Ajo çfarë i bëre kohit nuk do të kaloj lehtë. Është absolutisht e pafalshme. Falko, qëndron. Tani është rradha ime. Shko, agro gizar. Rezisto, Falko! Falko! Akro Gezard, goditje e plot! Nga erdi këtë tipi, a i bërë një goditje të plot Falko së vëllai tim të madh dhe ishte i aftë të dalë për balë Munikisit, duke shkaktuar pak dëmtime! E para ishte i imja! Këtë herë, do t'i përgjigjesh dragojt tim! Sigur që kishti ju dëshmirë tani! Harubaru, tani e tutje bëj një qëndrim të dy fishë që të marim një letër porte. Po, një të dalë në banë. Jo! Nuk e dole që të bëj një qëndrim të dy fishë! Dragoj, qëndron! Bëni mirë të përgatiteni për këta. A i ka markën më gë aty! Mos valë po synon të dalë tek një letër porte me një lëvizit të tjilë? Munikisi! Rezisto, Dracula! Dracula! Me një gotitje të vetë ma ishte aftin poshtë të dyhajta! Ky tipi nuk posynon të kur që të dilte në një letër porte. Në radhën tjetër, si mendoni, do t'ja dini kur të gjithë bakukanet tuaj të jenë shkatruar? Dhe kështu, unë fitoj automatikisht. U vonove pak si shumë, Toga. Ne nuk duhet të lëmë mirësrin të preska gjatë. Shumë mirë atëherë. Ne luftetarët e Jeve Sanxhushi po e marrim shenjën e kësaj dojoje. Jo ka shpejt. Si? Dragoj dhe unë të ndeshëm e ende me ty. Me sa duket, ti ende nuk jenë gopur nga fuqia e Jeve. Qa rohi pa bindur. Nësi ja dilë të në poshtë të shgizartin, atëherë, unë të da kthej ty shenjën e kësaj dojoje. Bellu tale! Mjaft me kaq, Harubaru! Dragoj nuk do tjetë në gjendje të vazhdoj, dhe mos të përmendim gishtin tërë! Nuk më intereso nëse gishti imi shpërthen! Nuk do të dalë këtë tipin dhe largoj duke la marrë për përbëdhallin e të gjithë! Do të ndeshim e të gjithë se si! Dragoja! Dragoja! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Po si të gjithë u mbetën kundër Toga ka një Sanxhushi. Më është dëshimu në detyrë që të praktikojsh më shumë. Mirë se erdhe në tempullin tim. Ë? Kush e tha këtë? Duhet ta këtë thëni moçmi legjendar, mjeshtri Kilt. Zotëri, ne na dërgoj këtu mjeshtër Shimo. E sakt, unë jam Kilt.
Shime më tha për të gjithë ju. Ai më tha se çfarë të gjithëve ju duhet është trajni mintes. Por, a jeni gati për këtë? Ë, më intensive po thua? A jeni dakord me këtë? Ha, do më pëlqenë një gjë tjetër. Ne erdhëm drejt këtu për të bërë më të fortë që të mundin këto gardë. Ne do marrim emblemën e Xhoxës pa dështuar. Apo jo, Djema? Më keni treguar mjaftueshëm deri tani. Kështu që le t'ja nisim me trajnimin. Do të ketë mënyra të ndryshme trajnimi që do t'ju jepen secilit prej jush. Pra, paçi fat. Wow! Vëllai mod. Wow! Oh, kau, sa më vën koka. Wow, çfarë është kjo? Një koleksion bakuganësh është kjo? Ka 100 si ata. Ti duhet i hedhësh të gjithë me një goditje. Vetëm kaq do të bëj. Pashiko, pashiko, që du të jetë si jetë si në parë. Le të shkohë është teknikën bau vanë, goditja zjarit! Nuk ka goditje! Goditja ime undalua! Të mundësh blandin është po thuaj se e pa mundë. E po varja, do të këtasë për sëri, shkohë tani! Kjo është një stërviti për të goditu letra. Sëndimi është për të qëndruar në letrat e portave hyrëse në thëmë. Tami, fillo loja. Në rikë, dhe të bëjmë këta, shkota në gjinërui! Si të duke të gjabra, shumë mirë! Shme të përtet shumë e madhe! Omani! Teknika bau gan, goditja në gjallit! Sa po bërë tre goditje? Kjo nuk është mjaftueshme! Omani, moni! Munix, qëndron! Kjo duket shumë e thjesht! Jo për sëri! Sa po bërë tre goditje? E marrë të mira, si supozohet që ta mbaroj këtë. Hehehe, ti duhet të kesh superfuqi. Me gjitha të, nëse jalë vetën forces, atere do t'jesh jaftë të godasës 10 ose më shumë shënjestra në çdo goditje. Kështu që i godasës të gjitha do t'ishte vërtet të pamundur. Këtu, fili një sikstaj. 98 goditje! Wow, mbres Leonose! Kështu bëhet. Provo të bësh një goditje, pa thënë asnjë gjë. Me gjitha të... kjo është e nevojshme për mua për të mbledhur fuqi. Në mënyrë që ta mund atë tipin, duhet të bëj çdo gjë që mundem për të bërë më fuqishëm. E kuptoj. Pra kështu që jeta për ty. Atëherë bëj çfarë të mundesh për të marrë fuqi. Gjithçka që duhet të bëj është të kem besim tek ty. Le ta bëjmë këtë partner. Të dy ne mund të thyjmë 100 si ata. Shko, tragjera! Pra, pse nuk shkove për goditjen e zjarrit këtë herë? Ja qim goditje! E ca ty, ja dollëm! Në këtë mënyrë si quan goditjet e tua? Qfar aftësien breslëse që ke? E shikon, asë që nuk është të përnumë. Për pjekje fantastike, me gjitha të jenë jashloje. Oh, po da një qëfarë. Më parë, grushtë të ju të galojnë ligjën e goditjes. Ma dje, goditja jo të ishte një firë e regullash, dhe da një për ndëshkimin tënë. Do da mbëj për sëri këtë? Këtë herë të jetën porsërës të jetë fishin e baku kandëve, ishin herën e fundit. Seriosisht? Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërshë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan!
Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjnë lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Munikis, qëndron. Pista ciklon përfundoj. Tatsuma. Kjo ishte e mrekullueshme. Kujtiti arkuese e mësuesi Raichit po përmirësohet më shumë. Në të vërtetë nuk ishte asnjë nevojshme. E. Të gjithë ne duhet të jemi të aftë, kalojmë të gjitha pistat e kiltit. Ashtu? A po më kujtohet mësuesi Raichi unë gjitha diçka të çuditshme atje jashtë. Munikis. A nuk është ai Raichi? Por atëherë, ku është kuptimi i kësaj? Por si nuk afrohemi dhe ta zbulojmë? Prit aty Tatsuma! Tatsuma! A je mirë Tatsuma? Ky vend është... Ju jeni brenda Munikisit. Mojësuesi Raichi, duke si vërgë një valabijak! Kush je? Kënaqësia është e imja. Unë jam Raichi Kuronashi. Kjo nuk është e mundur! Nëse ke ardhur në tempullin e kiltit për të përfituar diçka shumë keq, nuk do t'i arrish. Pavarësisht sa i mirë je, unë duhet ta di, sepse ti dhe unë jemi një dhe të njëjtë. Ti nuk ma hedh dot! Le të shohim se sa do mundesh ta hedhësh Munikisin në këtë letërporte. Çfarë the? Mojësuesi Raichi! Bën mirë të nxitosh, nëse do të jesh në nivel të barabartë të force me Hiet Sanxhushin. Përse bërë edhe ti? Unë jam kundërshtari yt. Nëse je i aftë të qëndrosh mbi letër, fiton. Ai po bën eksaktësisht të njëjtën gjë si unë. E po atëherë një betej fuqi e qoftë. Për sa i përket fuqive dhe aftësive, ai është si ty në çdo aspekt mësuesi Raichi. Siç të thash, ti dhe unë jemi të njëjtë. 121 goditje. Wow! Bravo! Çfarë fuqie paskam vënë për fyes? Çfarë bogani papar? Dhe tani unë do ta përfundoj këtë pjesë. Do ta shohësh. Përfundoje. Trëmbua! Unë do të bëj gjithçka që bën ti, nuk ka rëndësi se si do ta bësh. Ti je unë ashtu siç unë jam ti. Kjo betejë mund të zgjas përgjithmonë dhe unë mendoj se është e pamundur për ty. Mjaft! Kjo po bëhet më gjatë se ç'ishte parashikuar. Sapo kam filluar ta kuptoj më mirë sfidën tani. Nuk duhet të intimidohem nga ky tipi. Vërtet, kështu mendova dhe unë. Unë duhet të mendohem. Në terma teknike, fuqie, apo sti luftimi, ai është njësoj si unë, si supozohet që të fitoj. Të mendohesh është e pavlerë. Mojësuesi Raichi? Si është puna? U dorëzove që tani? Si është puna me ty, nxito dhe godit. Le ta bëjmë këtë. Tani. Shko përpara, Munikis. Tatsuma, a je mirë? Jam shumë mirë. Mësuesi Raichi. Më thuaj. A të goditin që bërë më para atje? Nga to erdi në mundje, val? Thjesht bërë atë që ka më erdi natyrshëm dhe pastaj lash trupin tim të vepron të vetë. Të vepron të vetë? A i mund të ketë menduar për çdo gjë të mundshme që mund të bëja unë dhe prandaj unë dalova së menduar i atë moment dhe thjesht lash Munikisin të bënd të vetë. Me gjitha të, çdo gjë në atë betej ishte një acarim nervash. Më po e qipi që me nënë kështu me shuës Raichi. Dhe të gjosh ashtu e timin është një sojsi në vëshmëri për forcive. Tatsuma, jo, në fakt je kilti. Si rezultat, vëllimi do të jetë përgjigja jote. Të skatër është formën tjetër evolucionare të Munikisit. Evolucion thua ti? Duhet e qohet Zero Munikis. Zero Munikis, ha?
Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjnë lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Shko, trankua! Dragoj, 200 shënjetra të goditura, të të raposht! Wow, ti më në fund një lole mësues! Po, unë më në fund dhe mund të bërë i shpërthyesh! Më shumë bes lore, se sa shishe shumë i tensionuar, mësuesi po shkallë që të gjithë kohës! Po? Përshëndeti, unë që e më Kilt. Ti e Mr. Kilti? Mentori Mr. Shimos? S'poj besën syve të mi! E vërdet të arë se unë jam 500 vjeç. Ti e 500 vjeç? Ska mundësi plago, o është akoma me vështirë për të besuar. Aru Baru, oh? Unë pa që ti dhe Drago jeni përmirësuar goxha. Forma e ti e re do të realizohet plotësirë, sa po të kompletosh sfidën finale. Një formë e re dhe një sfidë finale? Ti do të përballesh me ujorin e shenjtë, në një betejë Bakuganësh. Le të fillojmë betejën e Bakuganit! Më lejo mua të nisi pari. Ujori i shenjtë qëndron! Sa madhështor është kjo? Të prezantoj ujorin e shenjtë në formën e tij standarde. E papar! Hei! Në rregull! Jam gati! Shko për para! Trangua! Ua? A i ka devijuar goditjen time të drejt për drejt? Po, e lehë! Ujori qëndron! Qëndrimi dy fish! Nëse kështura shika puna, le ta shohim si ta marrësh këtë. Dragoj qëndron. Je duke admiruar ujorin tim apo jo? E po, gjithsesi. Mos e rëmbëso mbrojtrin e dragojit tim të flakt, ë? Ujori i shenjtë qëndron. Wow, ai duket si një formë ndryshe nga më parë. Ai Bakugan, forma është ai merr është e paparashikueshme. Një stoje si rrjedhje e ujit është dizenjuar që të marrë formë të ndryshme. Kjo është strategjia ime dhe ujorit. Me sa duket kemi mbetur këtu, le të kthehemi Munikis. Inë tani kanë fituar dy letra portash në këtë moment që po flasim. E thënë ndryshe, është e fundit për mua. Çfarë do të bësh, Haru Baru? Seriozisht, pa e ujore është vërtet madhështor. Haru Baru? Do nga undeshe me kundërshtar të fort si këta, është vërtet argëtuese apo jo dragua. Akoma kam besim tek ti. Jam i bidur që ti mund ta mposh të shkundërshtarin. Nuk ka rëndësi sa i fort është. Fjalët e tua në dhëm nuk vlejnë. Haru Baru. Zjarri furishëm. Me fushi qëllore teknika Bakugan. Goditja zjarrit. Pra tani është i dy luftimi midis ujit të ujorit dhe zjarrit të dragojit. Ajde zjarri pa lotse me dragonit! Ujori ka ndryshuar përsëri formën e tij. Kjo do të vendoset tani. Kjo dritë do të thotë vetëm një gjë. Shko përpara! Dragojka! Evoluar. Ka evoluar? Vërtet, është prove për mirësimit të Haru Barus. Dragoj Gret. Kështu po, Ivri duhet të jetë Dragoj Gret. Të dy partnerët tanë kanë evoluar, apo jo? Pavarësisht, ky Zero Munikis është në nivel të barabart me të. Zero
gjithë të cepi të gjithë në Bakugan Dojo. Në rregull. Harubaru Hinode, ha? Mënyra se si e përdor Bakuganin tënd është një mënyrë që unë nuk e kam parë kur më parë. Pavarësisht se të gjitha meritat i ka teknikat Bakugan. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Unë kam frisha i mund të mos ja dal. Shko, trago i krem. Drago i Gren. Një fuqi e veçantë e tij është unaza e dyfisht, e cila rrit fuqinë e tij të plot. Sulmo! Drago i Gren, goditje e plot. Ajo ishte baba e mësues Harubaru. A e pa do të, ky është super evolucion i dragoit. Ha ha. Tani radhën e kam unë. Bakugani ti mund të rrëshasi për ujë. Për shpindësi e marabell dhe shëtaj. Muniki si zero. Janë disa pjesë metalike që janë vendosur me strategji aty, që quhet linja e stuhisë, e cila në këtë mënyrë intensifikon rrotullimin e goditjeve me rrotullim anësor. Gjithashtu është e mundur që të dëmtohet Bakugani kundërshtar gjatë daljes së tij. Këto fuqi bëjnë të mundur këtë formë të evolimit të plot. Monikisi Zero, goditi e plot! Ajo ishte për të vërtit e mrekullueshme, që të dy Raichi dhe Harubaru janë e maksimum në të vetë e lojës! Raichi, Harubaru... Ha? Besoj se ju të dy duhet të dini arsyem se Bakuganët tuaj kanë evoluar që ju përgjigjen dhe ndjenjave tuaja gjithashtu, dhe evolimi i aftësive tuaja. Po... Hej, hej, me sa mduket mjeshtri pas ka që ndukë o relaxuar në shiu që po binte. Ti more budalati, duhesh dhe kesh më shumë respekt për të! Hej, hej, ishte thjesht shaka, por e cilem shaka. Mundemi që tonë në basë gullërrijeve salzushin. Ata nga ka marrë paku kanë dozor. Dhe ne kemi për ta marrë për sëri, apo e Raichi? Siguri që kemi për ta marrë, por për sëri. Po tani, qëfar po të shqetson? Ne nuk duhet të lëmë mjeshtrin të presë ka gjatë. Ata tipat po flisin për një tip mjeshtri të tyre, dhe kush është dhe çfarë kërkon vallë? Për hakmarrje. Ë? Ai ka një urrejtje të madhe ndaj meje, prandaj ai dërgoi ata që të mbaronin punën që ai kishte urdhëruar. Por kë e duke folur? Ky burr që un po flas ka qenë rivali im më i zjarrt. Ai nuk do t'ja di për asgjë tjetër, vetëm që të arrijë në majën e kësaj loje. Emri i tij është Mjeshtri Gjiu. Mjeshtri Gjiu. Ndodhi shumë kohë më parë që të dy ne si Gjiu dhe unë u trajnuam fort për këtë lojë. E kuptoj që ju të dy pas keni qenë fikë si Harubaru dhe Raichi. Në atë kohë. Në këtë betejë ju të dy do të përdoni teknologjinë Bakugan. Kështu ne do ta kemi më të lehtë të zgjidhim cili nga ju të dy ka për të marrë këtë dojo. Dhe si dukej, forcat tona dukeshin tepër të barabarta me njëri tjetrin. Por papritur, unë e humba betejën. Unë fitova! Unë jam triumfues! Kjo dojo është e imja tani! Por përsëri, mjeshtri Kilti, kundërshtoj. Shimo, unë në fakt dua të ta jap ty kontrollin e Bakuganit dojo. Por pse? Pse bëre? Dhe për këtë arsye, mjeshtri Kilti ma dha mua dojo në vendin e ti.
Dhe të jem më i sinqert me ju. Kjo nuk është merita ime. Unë kam gjuar që e ka ndërtuar shkollën e ti të Bakuganit, që tashmoja aty ka trajnuar Hiet Sanxhushin, dhe për pak, a i ka mundur që të parakaloj Bakuganin Dojo në çdo aspekt të mundshëm. Kjo ishte e çuditshme, për dikë si ty mjeshtri Shimo si mund të humbasësh? Nuk kam rëndësi se kush është ai. Nuk ka asgjë që tregoj im grelu mund ta fol. Rajçi, leti tregojmë aty te Akademia e Bakuganit se kush janë më të fortë. Prit pak. Po tani kush ndron problemin? Ti duhet që të mbarosh punën që ke këtu një herë. Gjini ju të tërë për sëri? E kemi disa punë të vogla që të zidhim e ty. Emri im është Karashina. Dhe shoku im më i fort këtu është Toga. Dërsa ky tjetri këtu është Gjinza. Të gjithë bashkë, ne të tre jemi Hiet Sanxhushi. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërsi teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Jakub po filloj, Borgu Mahias. Borgu Mahias qëndron. Ajo vërtet duket e fortë. Dhe ashtu si që janë ato dy vlezërit, Bakuganet e kundërshtarve kanë arritur të kenë një letër porte. E bon mirë, nga për të sërmuar me ju goditje të plotë dhe tërkojnë tim. Më lërë që t'ju arrikujtoj edhe një herë, nëse ne fitojmë këtë ndeshje, ju dhe tre të cilët keni vjedhur dojën tonë, do të në arrikëtheni pas një dëmtim. Por përsëri, ne të tre kemi për ta fituar këtë si kampiona, e ju duhet na dorëzoni dojën përsëri tek ne. Në rregull. Në rregull, partner. Le ta bëjmë. Prit pak aty ti. Do të tregojmë se çfarë ne të tre mund të bëjmë, sepse që nga tani ke për ta shikuar artin tim ninja në aksion. Arti ninja? Një teknikë re e Bakuganit. Stili ninja, fryerje helmuese, Tatsuma. Ti akoma e bën break apo jo? Kushtu këtë një një për këtë? U habite, gjithë dhimi ka të gjitha informacionet madje diri të ka të më të voglat, që unë mund të apërdor në avantajin ti e të shojmë se sa të mund të rezistosh nërkoj që unë të shpërndaj qdo informacion tënd. Ja ku është një stil tjetër ninja, fryere helmuese, Harubaru Hinode, i vesh robat e tua tre her pasi la, dhe ti madje mban men vetëm tri gjëra vëvon. Dhe qëfar pastaj? Kërtim ninja dështoj me atë. Surprise, gjojt që e tërgojt gën! Hër? Krahu i ti lëvizi për një kundër mas. Nëse është kështu, njëra duhet që të godas për krahun tjetër se sa për tjetërën që qëndron. E nuk është infektuar nga fryre e i me helmues as pak. Ka kaluar, ka njaf që ka ikur nga mendorja. Bakugani galuja qëndron! Unë as njerë s'kam par një Bakugan si aji, por prap shenjestra ime është Mahjasi. Si pas teorisë time, në mënyrë që të arri kokë më kokë kundër Mahjasit, një goditje mune mes ka për të qenë shumë mirë. Qfar pëndodhë? Gjitha mënyra tuaja për të sulmuar kundër Mahjasit tim janë komplet të kota. Gjitha sulmet ballore kundër ti thjesht do të shmangen lehtësisht nga gjëmbat e saj helmuese. Unë kam për ta marrë radhën tani. Por nëse i bën përsëri, ajo gjuhë që e bëri dragon copa copa në fakt. Përse ti po gjuhale shtu, more? Bakugani, makinerinja e mave! E shikoni! Akrogizardi, qëndron! Për gjuhet jetën të më të mirë! Që të drejtja ka reformuar një barjer të litrave të portës! Vea nuk duhet që të godisje, ma jasi ka për ta devijuar atë. A informacion është taktika e tyre e plot. Gizardi nuk po qëndron ashtu si që unë doja ta vendosja atë! Pra, më fali për këtë! E ke përgjaj që gjithashtu pos ka ikur nga mendorja! Êshtë rralla e ta të cilë pos për një goditje! E,
e ke seriozisht ti? Fajti Bakugan Dojos është rrezik këtu. U jam vëllezër Griffi kur ke vërtet shumë nevojë për ta. Gjido, ma je fojtë të të tani! Dhe ja futa kotë. Të tre Bakuganët e hijeve Sanxhushi që po qëndrojnë, do të jetë vështirë për të qelluar ndo një tjetër. Mahias, mbyllja e fushës. Mbyllja e fushës? Nëse dikush do mund të godas Mahiasin, do t'jetë ngjënë që të marr një letër porte. E po, ma lëmua edhe këtë. Më shojë Arubaro, ai gjithë më shumë i fuqishëm. Un mund të shoh shumë mirë bllofin e këtyre dështakëve. Në këtë rast, një sulm direkte kundër Mahiasit ka për të qenë kot. Un ndoshta mund ta qelloj Mahiasin duke përdorur gjuajtjen time të fshehur. Pra si ke për ta bërë këtë, Arubaro? Hë, teknika e Bakugan. Arubaro, kur ke mësuar të bësh goditjen lakuese? Quaqe në ku e se gëllë! Ti po qëllon direkt e letrën e portës pas kërri ku ka mendurin e të ti! E pa mundur, a i po godit ku në gëzartit dhe mahisës! Bakugan i gresh, shkoll tani! Dragoj qëndron, goditje e plot! Dhe ja ku shkëdit reportës për në! Ti, Atule, dragoj i fushit për në shpëtër ku kemi nevoj! Mahiasi qëndron! Dhe ata e ka një gjithashtu. Në fush betej qëndron një Bakugan. Zotësia e saj ngelet akoma e panjohur për ne. Apo jo? Hej jo aty, pse ka serios? Ju duhet s'u ka vjet 5 election. As mund të qeshesh apo jo? Bëje kështu pra. Lëvizi po të bukë zot, jo kështu. A e bëndo të... Si thua për këta? A jo, po s'qeshe do bëllir me makë të gjithë në atën. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknika Bakugan. Ah, no, shkëndej stalli që ti drejë vaj apo çfar? Unë gati. Tu si vijues, ky është dënimi jon për Bakuganët kundërshtar. Që na morë një letër porte! Ke prisa të na shkon të kështu loja! Një kaktus? U përshë vetim një kaktus këtu! Hej, mjestër! Të lutem në falë! Një të vazhdoj beteja! Në regull! Unë me siguri kam për t'ju mundur juve në radhën time! Si është puna me këtë djalin? Ky Bakugan ka diçka që unë nuk e kam parë asnjëherë në jetën time. Le të shkojmë! Bakugan i gretë! Shuaj! Wow, çfarë ishte ajo? Ishte një pitari, të gjithën! Nuk ka mundësi! Bakugani guru, shko! Dracula! Dragoi qëndron! Ej, a ishte shumë afër, por të pak të një qëndroj. Por, a nuk ishte ajo që për pak e mundin dragoi në ti? A i është dragoi galus në krysht të kokës, ajo gjithës është prej metali. Pra, nuk është një metal ajo? I kërisht. Pequhet SBS, një nga pjesët më unike të Bakuganit, dhe ajo gjithashtu është bërë prej material gome çuna. Do me thonë ti po janë nxjerrë sekretin atij dëshkretit. Ka bërë kështu. Sigurisht është pjesë e planit. Shumica e Bakuganëve janë bërë prej metali, por i gjithës është bërë vetëm prej gome. Kjo është një shprehje që unë them, fjalë të ëmbla me zemra të forta. Pra çdo sulm që do bënin ndaj ti, ka për t'u anulluar. Dhe tani, unë do të marr radhën time. Akrogizardi, qëndron! Ai ta kanë marrë më të shumtën nga letrat e porta, dhe duke qëndruar ashtu do të jetë më e vështirë. Dhe përse ndjema nuk shkuat në një qëndrim të dyfisht, ha? Unë do të merrem me të dy ata një herësh. Ja dale, atje nuk ka asnjë sepse që të daloj sulmin tënd. Gizardi, nuk mund të bëj një goditje të plotë.
pra ja përse a i sulmuera lasha dhe që pisa e së posëllë të mund s'mullet të kapatë. Jeni hutuar në gjithi den tuaj, pranonim poshtin tuaj, rajit si kuronashi. A thua? Pozicioni Gezardit është ideal. Por unë, e di mirë se çfarë po bëj. Mos më thuaj. Goditja Bakuganit, zero sulmuese! Unë i godita ata, por për sëri unë dështova që të mundja letrën në portës. Mjeshtër të lutem, në fal që u goditëm. Këti gjinza, qëndro në të pozë më shumë. Për zotin. Bakugani Mahias qëndron. Kjo që ka gati për këtë radhë, në këtë kohë gjinërui. Të më falësh pak ta cuma, ma lërë mua ta marrë këtë radhë. Pse pa pa. Duke bërë një qëndrim të dyfish s'ka për të qenë letë, por do e provoj gjithsesi. Monikisi Zero qëndron! Edhe me një pozicion si ky, duke shënjestruar dragojnë Monikisi ka për të bërë hedhjen. Tani në radhën tjetër do të godas Gjinza. Ma të lëvizje, a i ka për të nasulmuar që të gjithë me sa duket. Prit pak aty Gjinza, po si kur unë të të tregoj dhe një teknik tjetër ninja që zdoj mundush dot? Ua dhe njëherë... Ju keni tani për të parë një teknik uaj shumë të fort. Ju tani keni për të shkuar e për vëndet ku lotët tuaj e kam për të qënë si ujvare madhe. Një heri një ko, Gjiu dhe Shimo po bëni një betejë. Gjitha do vendose se cili do të merte Bakuganin dojo. Gjiu po bënte lojën më të fort që as kur se kishte parë. Për mjeshtri Kilti vendosi që t'ja jepte dojën mjeshtër Shimos po ashtu. Prapse prapi, thyre nga brënda, Gjiu e la dojën. Zemra ti, unë bush plot zemrit dhe urejtje. Ju tërmua fare. Dhe i tham, hije, shkoni merë një të qëfar më përket mua. Kja, fundi këtë fare. E, po faktikisht, të gjithë e kemi dëgjuar këtë histori. Ata nuk tërë dhe pik lotë për këtë histori. Të pak të njo një herë me këtë vizetime. Pëjtë pa kështë. A i mandi ashtë të mund të qaj. E që ju dështuat që të mos dirdin të asë pit loti nga teknika i më varë ninja, ju keni për të ndirë dhimbjën e mirë shtriton duke shfaqur zemrimin që ne kemi. Shkatroj e të gjinza! Bakugan, shko! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një lojë. Por një lojë është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Baku, Baku, Bakugan. Teknikat Bakugan. Për Gjinzën, faktor të tillë si pikëllimi apo kënaqësia nuk janë vetë se kalimtare. Ja përse ai përcjell ndjenjat e tij përmes rrugës që ka, përmes galousit, përmes fushës, përmes barrierave, edhe vetë përmes vetes së tij. Ata e kanë të humbur këtë betejë Bakuganësh. A i bërë një kombinim me gishtat e ti kur a i bërë i goditin e Bakuganit. Ka bërë që së bësoja të reagoj në një mënyrë që është e pamundur me metalin. A i posulmon dhe vetë Gezardin! Dhe ma jasin gjithashtu! Formacioni skuadrës, trivi e Bakuganë! Ata të dy kanë gjithu një mënyrë që të kodasin të dy dragojnë dhe Monikisin! Bakugani Galu, goditi e plot! Ajo dhimbje të treve kanë arritur që të bëj një sun për 30 vulkanësh. Kjo teknikë kërkon shumë hapsirë që të realizohet. Kuqëndrimi i Gezardit është që të reagojë në raste të papritura gjithashtu. Që kjo e fundit të sigurohet që Bakugani Galu mos t'i kaloj letrat e portave. Një nga sunet më të frikshme që kanë hije Sanxhushi. Dhe kjo është e fundit për ne. Ne inte nuk imi mund për da jush, more. Shko tani, dragua! Oh! Dragua!
Dragoja është dëmtuar. Munikis. Ua, dhe Munikisi gjithashtu është dëmtuar shumë keq. Me sa duket ju nuk keni asnjë mënyrë që të godisni. Mësues Arubaru, mësues Raichi. Me sa duket ne do të deklarojmë që Bakuganët tani janë fituesit e kësaj loje. Jo, jo, akoma jo. Akoma nuk kam mbaruar sepse un kam Bakuganin tim në lojë. Pasha ka këtë herë, pasi gjithë thashë çfarë ata të dy kanë kaluar. Gjiniru! Dhe e futa prap kot. E po humbi me dhe kohën ton duke ju par juve që po humbisni. Bakugani Mahias qëndron! Jo ka për të qenë e pa mundur që të moshni Mahiasin tim. Pastaj në radhën ton e kemi për të siguruar fitoren me një qëndrim të dytë. Me sa duket nuk ka asnjë mënyrë për ne që të kalem në tretë portës dhe pastaj që të bëjmë një goditje të plotë. Ti mund të dorëzohesh nëse do. Pas të gjithash, ju e keni parë përse askush nuk duhet që t'i sfidoj Hiet Sanxhushin. Jo të gjithë. Që është e vërteta, ato dëmtime nuk janë shkaktuar as pak nga Hiet Sanxhushin. Qëfar të të thuesh ti me këtë? Që tani, unë mund të ndihë dragojin tim. Dhe ti gjithashtu, Harubaru? Po, unë ndihë zemrën që rrej nga dragoj. Ha, edhe qëfar pastaj? Unë ndihë. Tani e gjitha e ka një kuptim. Kjo është fuqia e vërtet nga Dragoj dhe Munikisi, sepse se cili për tyre ka nga një fuqi ndryshe mbrenda vetës e tyre, dhe madje ata mund të ndryshojnë formën e tyre të vërtet gjithashtu, sepse janë avancimi i formës Bakugan. Avancimi i formës Bakugan? Kjo është bërë mundur nga shpirti lojtarit që kontrolon Bakuganin, e cila përgjigje duke avancuar nivelin e tyre të plot në të vërtet. Me pak fjalë, ky është rezultati i evolucionit të formës së re të një Bakugani. Hej, dragoa! Më bëhet qefi që je shumë mirë, Munikis. E pa mundur, vërtet të avancuan? E vërteta e Bakuganit është që duhet të avancoj edhe brenda jush, madje edhe më të fort. Bukur! Le t'ja nisim tani, partner! Dragoj i avancuar, qëfa eftësisht e rria mund të keta i val? Unë e madhe se kanë avancuar. Kjo s'ka për të bërë ndonjë diferencë të madhe për ne. Që të tre ne jemi shumë afër fitores. Tani shko! Dragoj lindjes! Ti jesh puna me atë dragua! Mahias! Pra, kjo është forma e tyre. Dragoj i lindjes. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjnë lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Baku, Baku, Bakugan. Teknikat Bakugan. Dragoj i rilingjes. Çfarë fuqi e paska? Ndoshta më shumë e fuqishme në fakt. Ja, mundi që të kaloj letrën e portës. E po par, ti me si kontrolohesh, pa po jo. A të të mundet pëshu e si Arubaru që të kontroloj tragojnë e ti? Me që ti dështove që të qëndroje, në radhën tjetër, kundështar do të kenë mundësi që të bëj një qëndrim të dyfisht. Oh, dreshin, kështu e shonga? Ashtë kjo mënyra Bakugani Dojo? Vetëm që të avancojmë të i gjendje morale?
Gëzard, qëndron! Shikoni, ata nuk bën qëndrin të dy fish! Me njësa duke të dhe me kene pje kesh kafën e mëgjesit, sot! Unë e kuptova përse. E po ti dukesh për bukuri, Munikis. Bakugani Munikis? Wow, shikoni Bakunikisin! Po e merë atë? Jo, a i si duket po zhvendoset, qithashtu po bënde rotulimin e ti në bosh në të njëtën kohë. Ari u një hapë! Pra, kështu dhe forma e Munikisit? Duket shumë i bukur! E poja çfarë bën fuqia ti e vërtet? Edhe nëse do të godisja dobët, për sëri fuqia ti e fshet, do të aktivizonte direkte tek Munikisi im. Jo, nuk është as pak e mundur! Munikisi u rihapë vërtet! Dhe përgjumë t'i arriti që të qëndote në letrën e portës! Të më falësh, Munikisi im. Bukur, kjo po bëndi interesante. Këta tjipat, përsi që dhe të bënin vetën nga bimet. Ah, e gjitha qëfarë duhet të dryrë është një qëndrimit e fisht. Jo, unë nuk mendoj që ata do e bëjnë atë. Ha? Lej! Bakugani Galu, qëndron! Wow, ata vërtet nuk bënë qëndrin të dy fish! Si dhe është arsyeja vërtet e kësaj? Si nuk e bëtë qëndrimin e dy fish, që dje më ta kishtë situar direkt në këtë bëtet? E kemi për të devijuar nga regullat e lojës, ashtu si që mjeshtë Riona tha. Dë gjoni këtu ju të tre! Thelbi vërtet i Bakuganit është që të rrisni presionin e fitores të kundështarët tuaj! Si do që beteja të jetë, humbja është e papranueshme! Në emër të fitores, ju duhet që ta shkatroni krenarinë e kundështarëve tuaj. Në emër të fitores, shtyeni veten te kundështarët tuaj. Në emër të fitores, ju nuk duhet të dërgoni fare emocione te kundështarët. Kjo është mënyra që na është mësuar për secilin nga ne të tre nga mjeshtri jon. Dhe arsyeja pse ne ndim Bakuganin Dojo për evolimin e tij. Ai më në fund ka evoluar në fush nga të dy anët. Na dha komplet një arsye tjetër që ta fitojmë këtë betejë. Dhe për ne është që të arrisim fuqin tonë dhe metodat tona që kemi mësua nga mjeshtri ynë. Ju djemër! Kjo mund të jetë vërtet, por përsëri. Në mënyrë që të fitohet, ti duhet ta nxjerrësh fuqin tënde maksimale nga forca jote e brendshme. Kjo është mënyra vetme për të fituar dhe në këtë moment, e mira Bakugani tani është në rrezik. Unë në këtë mënyrë do të dëmtoj ty, Harubaru Hinode. Shfaqe fuqin tënde më të fortë te goditja e radhës. Ja këtë! Do është mbrojtja jonë më e fortë që ne kemi. Ajo, po që shëve një mbrojtja e fortë. Ju nuk keni pse të shqetësoni, por për sëri nuk kam për të përdorë më teknikën ti me ninja. Ti vetë fyete për këto. Në rregull pra, unë do të bëjmë të vire në këto hoditje. Ej, shikur të Harubaru, ti ende nuk mund të kontrollosh si duhet formën e re të dragujt të flakë. Le ta pojmë këtë, Bakugan, quaj tjeri lindjes! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjë lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Ura e dhjetë e ferrit, këti tani. Shko tani, dragon flak. Ha?
Transform tani, Dracula! Bakugani im! Dragoj i rilindjes, goditje plot! A im poshti tre bakugaj me një goditje! Dragoj ka një fuqi të jashtëzakonshme! Mësjo Zharubaro, je i mrekullueshëm në këtë sport! Hehe, po ja dalë mban! Tani është fundi! Sa për djeni, ty ne përmbaro tashmë! Jo, në fakt kam baruar. Qfar? Faktikisht ne duam të vazhdojmë, për bakuganët tani janë dëmtuar shumë keq. Betejën e keni fituar ju. Bakugani Dojo është juaj. Ne e pranojmë identitet, unë bjën tonë. Ne e tolë mbanë! Je se në gjushi unë me plotësit betejën! Ka qumë! Kjo ndeshën betet barazim. Po, ishit shumë afër fitores në këtë betejë. Në momentin që ata ishin bashkarisht në fush, a ju përgjish kokë më kokë sfidës? Po, dhe ishin dy letra në port në atë fush. Kështu që djemar, kjo shuhet një barazim. Pra një barazim? Ishte me të vërtet argëtuese. Xhinza. Xhinza është duke buzëqeshur. Tiri ju buzëqesh me të vërtet shumë të rizeshme tani. Është shumë e çuditshme. Ndihem e penduar si asnjëherë tjetër. Është një ndjenjë që nuk e kam pasur më parë, Toga. Gjithashtu dhe unë, Kërashina. Djema, dua të ndeshim historisht një ditë. Ti e thanë Zushin. Dua që të më aprovoni kërkesën time. Ha? Kur të duash ti, Mordjali? E hajtashme! Dhe si që ja kemi dhënë fjallën, që Bakugani Dojo do ju jepet më një herë juve. Mënyra se si i ka dhe një frymëtëri akademisë të ndë është për të admiruar. Për mes betejave që ata bënë gjithashtu, tregon që ka diçka më shumë rëndësi se sa një kompeticion. A kam të drejtë, mjeshtër Gjiu? Të kujtohem, ha? Mjeshtër Shimo? Po, të kujtoj shumë mirë nga beteja e kaluar. Dita ku shkova të Bakugan Dojo, ishte dita kur unë të shiroja një hakmarin nga ty. Dhe ka menduar shumë qatë. Unë të shiroja të kryesosha në sportin e Bakuganit. Dhe të merja Dojon, po jo të davidhja ty. Unë kam një akademi Bakuganësh, ku fillimi është një rrugëtim e vështirë. Duke servitur në mënyrë intensive 3 individ, nëse unë pas, nuk do të thot asgjë. Pavarësisht që esenca e Bakuganit është që të fitosh betejën. Me gjithë se ai besim, betetete në ditët e sotshme, ku në të vërtet asgjë nuk ka ndryshuar. Por këtë herë, e kuptoj shumë mirë pse mjeshtri Klit të bëri për nartë të Dojos. Dhe si pas meje, është goxha shqetëshme. Po tallesh? Ndonjëherë, njerëzit zgjidhen për diçka në rrethana të tilla. Ti po rinë zënës me nivele të larta loftimi, të përgëzoj. Ti është mundohem të bëj më të mirën time. Legenda e përfolur këtë i rotur, ka për të filluar dhe pak. Legenda... Ka për të ardhur një pasardhë si Bakuganit legendar gjithashtu. Bakugani legendar Zekstal. Çfar ka në këtë kuti? Dhe nga kush ka ardhur? Nuk ka asnjë të gel këtu. Ku ta hap këtë gjënun? Nga ta hap këtë? Wow! Çfar është? është një Bakugan! Është hera e parë që shoh një Bakugan si ky. Tani ka për të ardhur pasardhësi se kstalit të mamë. Po kjo, çfarë është? Fuqi,
teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Është Bakugan e çuditshëm. Po çfarë lloj Bakugani është ky? Më duket se kishte diçka të shkruar në atë kuti. Zgjidhni një gjë në këtë vend. Qish kjo kokja stek, more? Stek Stari është një Bakugan legendar që ka ardhur nga para arsit e bot, ku ai vi një herë një 120 vite. Pra Zek Stali, ha? Mos e keni fjallën për këtë Bakugan? Si shuani ju, mjeshtër? Me quani mjeshtër Gjiu. Kushtu e pas keni mërën? Qa e qudi? Qfar është mjeshtër Gjiu? E, ore, po lue u kalat i braqit tu. Mjeshtër Gjiu! Qfar do bëjmë tani në Bakugan Dojo? Të shojmë nësa i djali shkathët për ja den ba në teknikat Bakugan sërish. Qkemi në erdëm sërish, mjeshtër? A mund të adip se po kopioni në vizit? Mos keni humbur që beten Bakugan që pëjnë nështroni kse praktike? A nuk është e qudishme dhe e rëzishme? A je mirë, vëllaçko! Qfar është e gjitha kjo? Është Shqiponia e deti, ca për djeni. Unë jam e vjetë i lojës Bakugan, mjeshtër Gjiu. Më i vjetë i lojës Bakugan? Por në të vërtet, kjo pozit për këtë dje dhe se anë tushin. Për mjeshtri më i vjetër? Qfar? Qenë ka mjeshtri më i vjetër ty? Tek mjeshtri Shimo, maksimumi keni kërkesat një herë dhe ka qko. Për unë jam më i rept në praktikën e Bakugan Dojos. Po, mjeshtër Shimo, është pak më ndryshe. Le të reflektoj pot kuptimi këtu. Këto leksione ja shumë ndryshe nga mjeshtri Shimo. Ky është stazhi kritik nivelit të tretë. Taresi, Jaguari, Metaliku i shumfisht. Duhet të bëni një kotitje kritike, duhet të fitoni në çdo situatë të mundshme. Kalambria sulmo që tani. Deri tani, Bakugani Kalabri ka hapur goditjen, Bakugani tjetër është edhe shumë larg, dhe i fundit është në një qendrim të tefisht. Kjo është e parsyet, pra duhet të ishte një goditje kritike për shkak të shenjës. Moniksi, goditje plot. Ça? Çfar? Arugaru. Fëllëzit Griffi. Tatsuma! Urdhëra! Do të bëni pozën e skuadrën 100 herë tani! Po pse më futi dhe mua për të bërë pozën? Mirë të ishte të vëllëshe brapit! Kjo është me të vërtet e friqme, më vla! Po, është shumë e friqme! Nëse do të kërkosh falje vetëm që unë mbetet! 30 herë të tjera! Më thoni, a jeni mirë djema! Nuk e djeshë pa ku ka një qenë ka i rëzishëm! 70 herë të tjera! A je mirë, vëllaj dashur? Po, jam mirë. Më hapi koka me këtë, more. Shka një Bakugan dhe të? Kjo Bakugan nuk është i barabartë me të tjerët, por është një tabenel. Të gjitha ta që janë përzgjedhën nga kjo tabenel, mund të kenë mundësi që të fitojnë kupën e vërtet e tabanelit në të ardhmen. Kupa e tabanelit? Kupa e vërtet e tabenelit është mbajtur diku për rreth 20 vjet. Kjo është për ata që adhurojnë më shumë se Bakugan të vjetër, dhe që gjithashtu e kanë ëndër të keni të tillë. Është më e mira. E pabesueshme. E mrekullueshme. Por, në mënyrë që të bëni pjesë në një turneu, që të merrni këtë kupë, ju duhet të mbledhni nga 6 pjesë të tabanelit. Janë 6 pjesë? Po si duhet të mbledhni pjesët e saj? Do t'ju afrojmë kur të vijë koha. Nuk është e mrekullueshme Harubaru? Apo jo, more? Hey! Ka për tjeni, keni një mundësi se ku mund t'i gjeni pjesët. Ajo mundësi, ekziston t'i këvëlezit Griff. Ju gjithashtu, keni disa të tila. Ama ka pjesë që mund gojnë, për ne do t'i gjejmë, apo jo, vla? Pa dyshim që po. Të mbledhë që është pjesë, unë do të jemi përsjeduri. Definitivisht, do të aprovojmë të kualifikimet. Anoneksi, goditje e plotë! Sulmuesi Fajkua, goditje e plot! Luani Kiran, goditje e plot! Dragoni Flakt, goditje e plot! Stazhi goditjeve kritika, niveli 3 përfundon me sukses! Unë ja dola! Sa shpejt mëson këtë djalë, si që pritet nga nxënësi Shimos.
Që të gjithë, mbylleni më një herë këtu. E? Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Baku, Baku, Bakugan. Teknika Bakugan. Do uroj fatën barë, shoja! Ne du të zbulem aftësit e vërteta nga legësia e Bakuganit e ti. Dhe gjithashtu, do të lidhemi shpirtërisht me Bakuganin ton si që bën Harubaru. Qfar? A i ka për të gjuajtur Bakuganin e ti me gishtin e vogël? Qfar? Unë, nuk po e kuptoj fare. Si qfar po ndodh tani ma të tipin? Qfar është kjo? Më në fund e gjeta, se kush e ka tabanelin e Zek Stalit. Qfar ishte ky depërtim që hyri në shpirtin tim? Kush je? Dhe qfar dreshje po bon? Unë jam Zakuro, i lojtari teknikave Bakugan. Unë kërkoj një ndeshje me ju. Një ndeshje? Goshi i Baku dhe Kocka të Kafkës po kërkojnë një ndeshje me të gjithë ju. Goshi i Baku dhe Kocka të Kafkës? Këta Bakugan kontrollojnë fuqitë e errta? Çfarë Bakuganësh me një shpirt të ligë të çën kanë këta? Ky njeri duket i jashtëzakonshëm shumë i fortë. Dëshironi të ndeshni apo nuk keni guxim? Në këtë rast, sigurisht që do të ndeshim me ty. Prit pak. Ëh? Nëse do ta luftosh atë në këtë ndeshje, si fillim le të mposhtemi ne të parët. Por si e bëri ai të gjithën këtë? Unë nuk e kam problem që do të luftoj me të dy ju njëkohësisht. Faktikisht, unë nuk ja kam pikën një ide se çfarë do të ndodhë. Vëllai madh! Teknikat Bakugan! Ecuria e bllokimit! Ai po ja del mbar. Në fakt po e nxjerr jashtë. I Jasin. Kohi! Çfarë ishte gjithë ajo që u hollë si për Goshibakut? Emri i tij është Jasin. Në të njëjtë kohë ai u hollë, gjithashtu shfaqën një tjetër errësir. Nuk e kam ide se çfarë lloj Bakugani është ky. Kjo ishte një goditje kritike nga Goshibaku. Ai shpordhjaku nuk matë dot me timin. Asgjë nuk mund të mposhtë errësirën. Oh, Falco! Luan! Çfarë do lëgjë që ata bënin ishte e kotë? Vetëm nga fakti që ai gjuan me gishtin e vogël të frikson shumë. Por çfarë mund të ndodhë nëse Zaku vendos fuqinë e tij të plot në këtë betejë? Ta të dobët, shumë të dobët, do të ishte një humbje kohë të luftoja më shumë me ju. Ende jo! I kërëm pikës, Kohi, mund të luftoj ende. Gjithashtu edhe unë, vëllai madh! Me sa duket ju doni që t'i shkatroni Bakuganët tuaj. Shoja! Kohi! Mos u shqetëso. Nuk kam për të humbur kundra këtij tipi. Ah!
bërë sëri me atë gishtaj? Kundërshtari nuk pati përsunim që të bënte një goditje të plot. Bëra gabim herë në kaluar, por tani s'do e bëj. Shko për para, luan! Fajkua! Luanim! Fajkua! Duket që ju nuk më njihni mirë. Çfarë dreshi ndodhi tani? Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Ai Bakugani është më të vërtet shumë i fuqishëm. Ai nuk është një luftëtar Bakugan të sido, por ai është më i tmerrshëm se sa mund të imagjinoni. Nuk ka gjë më të frikshme se sa tepërtimi që ai bën errësirë. Ushtari i cili do të ndeshet me mua je ti. Ai ka rebondeluar të gjithë fushën në duart e ti. Që është gjithë ajo formë? Ja, më duke të të dhe një mundësi, nëse ti mund të përgjigjësh goditjes time kritike nga koskat e Kafkës, cili po qëndron në mes të fushës, atëherë në tre goditje të plotë, ti fiton ndeshjen. Çfarë the? Është rapaj që shoj një fushë si kjo, duket një betim e Bakugan më i vështirë si asnjë herë më parë. Në rregull atëherë. Kundërshtarët e ti ishin Kirani dhe Luani, ku kockat e Kafkës i shkatëroi që të gjithë ata. Shko tani për para, mun i kisi! S'po bët asë një gjë! Teknika të Bakugan, zoma eliksi! Mun i kisi nuk ka fuqi që të shkoj më gjatë! Teknika të Bakugan, disfata eliksi! Rajqi! Ishte e rrezikshme kjo! A nuk është kjo e njëta teknikë që unë ndjem si viktima më parë? Kë tipi me emri Zaku është një person i frikshëm! Duhet një teknikë veçantë për të mposhtur Koshibaku dhe kockat e Kafkës në lojën e teknikave Bakugan! Shpresoj që të ndodhë! Ta i dobet. Si dreqin që një spurdhjak si puna jote, ka Bakugani legendar dhe kristalin e tabanelit. Kjo do të thot... Kjo do të thot që më ka hipnotizuar. Por, çfarë duhet të bëj? Çfarë po bën Rajçi? Jepi një dëmtim të mirë atit! Bëj ti çka Rajçi? E ke të fituar lojën! E ke pothuajse në dorë! Çfarë ishte? Teknikat Bakugan, godit drejt për drejt!
Ta budala, po bën të njëtën lëvizje në fush betej. Teknikat Bakugan, laser i likstis. Teknikat Bakugan, po bën diçka. Shpresu që ka dal man. Kam baruar fare. Ende jo. Muni kisim. Dhe për to për mes ajrit. Wow, muni kishi po bën lëvizjet e tij më të papar. Tani e kuptoj, se çfarë teknike Bakugan ka përdorur ai? Një teknikë që përdoret me një rrotullim të fuqishëm duke kushtuar goditën e shuar të dritës. Muniksi ka fuqi të paparashikueshme për sa i përket lëvizjeve, ku dy kushtime të vogla kanë çuar atë në ajër. Do të rrotullohet tani për lëvizjen e tij të plot. Teknika Bakugan, bëj goditën tënde të plot. Shumë mirë! Po që ju lëvizje me suese rajqit? Topsia e Bakuganit të ti ishte që të gjuatë në mënyrë të paparashikueshme një atë të detë me drejtë. Kjo ishte mrekullueshme! He he, dhe thash apo jo, me pa dyshim që rajqit do t'a fitonte, nuk është kështor rajqit? E gjitha është falteje, Harubaru. Ha? Në që zemra jo të humë shpresa, ti s'mund të fitosh me Bakuganin tëndë. Por Amati nuk u dërzove nga të meri liksis nga Zakuro. Ti e shumë kokë fort përsa i përket kësaj, Harubaru. Ha? Lufto kundër meje, Harubaru. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjnë lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Ha? Nuk shok fyrë në gjendin e më parshme. A një radhën e këti. Pa vërsi që ju miku një majqueser, a i qaj do një ditë ndeshje. Le të ndeshemi. Êshtë i sigur që unë do të fitoj në këtë ndeshje. Harubaru! Nuk do të më ndaluj askush për këtë, mjeshtër Ciu. Êshtë një ndeshje që duhet ndalur. Nëse do më pasësh, ke për të bërë një qindirë pozën dhe grupë. Drago i qlirimi që ndronë. Jën ka një Bakugan që evolon vetë. Evolon nga dalë fikë si lojtari. Qfar? Shkatroje pas një vizitim. Wow! Harubaru, a i mirë? U venit për brënda! Qfar do të bësht tani, Harubaru? Do të përdojnë modalitet i rëtullues! Hon! Të lutë të lufta farë, dragua! Dragoja, u mi pikën e qëndrimit! Faktikisht, pikë qëndrimi i dragojt ka shumë fishuar gravitetin sepse ka një venitje fuqie brenda trupit të ti. Kjo është e gjitha? Qfar do të thuash? Dragojt ka filluar gradualisht duke u kontroluar nga fuqit e erta. Po të bëhet komplet një Bakugan i malkuar. Më dojë blej njerë të bëj një goditje kritike. Si filli merë nën kontrol gravitetin, Harubaru. E di rajqi. Qëmar është kjo? Tani kundërshtari ka arritur dy letra porte. Kjo është e fundit. Një fuqi e frikshme e rësirës. Qfar do të bësh, Harubaru? Harubaru. Po përdoj një tjetër letër Bakugan. Jo. Ha? Pra e shko sa dragojë është ashtu, nuk do të e ndërgjën dhe ishtë do mund të koshit Bakun. Por me gjitha të, unë besoj në fuqi dhe dragojët. A? Qfar është ai qëndrim?
nuk do të humbas. Çfarë po bën kështu, nëse unë ka shumë arje letra, është kundërshtarje e katërt fitoren, sepse vetëm një i ka ngelur. Nëse nuk e arrim Goshibakun, atëherë unë bjen e kemi të sigurt. Ati djali ka ngelur vetëm të bëj një qëndrim të dy fish në fush. Harubaru. Teknika Bakugan. Shko tani, në goditjen e radhës! Harubaru është jave fushin e kejqit trupojnë! Êshtë fuqia e plot tani! Tani, trakuat! Shko përpara! Unë e kuptova fuqinë tuaj të plot në një fushë betejë, kështu që them ta mbyllim me kaq. Ndalo pak, Zakuro! Me arsë sa burare, ti me tukë si e një nga njerëzit e përzgjedhur të Zekstalit e Tabanelit. Unë nuk kam shumë interes të Zekstalit e Tabanelit, por... Ai është... Zekstalit e Tabanelit! Dhe ati e ndodhen gjasht metale në atë Bakugan! Unë si është kisha dëshirë të argëtohesha pak me kundërshtarë si ju. Harubaru Hinode. Kam dëshirë që rezultati i ndeshjes dalë plot në turneun e radhës. Të kam dëshirë dhe unë. Gjithashtu, nuk të harrosh fituesin e së kaluarës. Pra, kështu mendon ti? A nuk e kuptove sa do pak? Ai po luante me ty pa e përdorur armën e tij të fshehtë. Pa përdorur armën e tij të fshehtë? Pra, vllai madh. Ne kemi humbur kundrejt një personi që nuk përdori as armën e tij të fshehtë. Sa personi frikshëm që është ai? Por shumë interesant. Nëse ka njerëz të tjerë që luajnë si ai, atëherë do të sfidojë më shumë të tjerë. Ku pa Tabanelit? Më sjoj Harubaru. Çfarë do lëftësisht të përdorë ai në turne? U kam bërë ta boshtur. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknika Bakugan. Unë bëj jashtë ka një shumë i fajn. Po, ku njerë? Nga ishtë një mënyrë me qojtë Harubaru. Vetëm jeti një shumë kësaj nëse do. E ma niqme, këm bledhur pjesë nga loja teknika Bakugan. Shpesoj të jenë pjesë të dobishme shpërthyese, sepse ndo njëherë kështu duken për dalin kotë. Nuk për e kuptej si që për e thua mësues. A i shë për theme është tjetër në mbën të atësuma. Por si ndodhi, sepse dhe unë jam përmjësuar goqara këtë lojë. Thjesht ndodhi si rridu i praktikës e përtiqme mësues. E po mirë, li të ndishim me një beti Bakuganësh. Mirë, kjo është ajo si që fajdoja. Në regull, li ta filluj me të atësumën nga ana tjetër. Unë kam për ta filluar me një të tjilë. Shkoj tani, Gjinru! Give Gjinru qëndron! Pen se duhet të tregoj formimin tim të aftësive të veçanta në këtë fush betej. Dragoj qëndron! O, ndaloj Gjinrui? Që të dy ata qëndruan, ishte një fuqi e betejës. Një betej pasohet dhe fuqin e nivelit ku përsëritet në Bakuganin e humbësit, i cili qëndron vetëm një letër portën e fush. Unë hap letrën e portës! Dragoj, niveli fuqis në 660, Gjinrui 600. Nga efekti letrës e portës Give Gjinru, i epen 80 pik gjukimi tek Dragoj, por 200 i epen pjesës tjetër tek Gjinru. Tani janë 720 kundër 800, kështu që fitoria plot shkon tek Give Gjinru. E në mba! E përshu që rëmbaru, unë jetë u le pale fushpiti, unë jetë u le pale! Me të vërtet, ishte një sunë brestlënës. Me gjitha të,
Unë them që loja sa po ka filluar. Fillo ti i pari, Tatsuma! Gjep Gjinru, qëndron! Që të dy qëndrojnë, është një betejë fuqis. Unë do të hap letrën e portës. Letra e portës, 100 pik gjykimi do t'jepën dragojt fal efektit të evullimit të dragojt të kuq. Po për fare, unë ka fituar betejën. Aktivizohet efekti, mrekullia 825 gifu i plot! Një letër me efekt? Letra me efekt jep 180 pik gjykimi gif gjinërës nga letra e cila sa po aktivizua mrekullia 825 dhe të gifu së plot. Unë unë pasërrisht! Shme bejoj fa e shirë po e mundë, unë për ishe i fitëve me... Bukur, një sumi jashtë zakonëshëm! Aja letra me efekt, besë e së më të qëllë disa vantajsh. E po që të themu një shkreti? Harubaru ka se pikës të njim goditin e plot, por në të njëtën kohë a i po arron që ka përpara një fuqi beteje që duhet ndaluar. Panis do të tërkoj, edhe një herë tjetër. Letra me efekt aktivizohet, dragoja e gjendi 5 gjinëru! Pas ka letra që mund të aktivizohet dhe para goditjes? Nga efekti letrës së ti, ti mund të marrësh më shumë se 5 goditje. Po pretër me një të mund! Gif gjinëru qëndrën, goditje e plot! Po pse? E prënoj që ishte një goditje fort. E po mirë, do të vendos litrën me efekt për para goditjes gjithashtu. Litra me efekt që do të vendos, është kjo këtu. Në fakt, më shuës Arubaru, ajo litrë nuk është për dragojin. Po për qëfar është pra? Sa debil që është? Unë hap litrën e portës! Letra e portës, gjilpëra helmuese e syrit. Efekti është cili do të ketë fuqin e nivellit të ullët fiton betejën, kështu që fitoria shkon për gift gjinërën. Nuk shiva farë dita ime sot. Këtëre ishin, sot dështë përpishëm, më nuk fitoj do të asin loj. Ti nuk duhet të matësh vete me forcen, por gjithashtu duhet të mesosh se si të bretosh letra sa të pak. Dërgoj të dhe qante tani. Me fjalë të tjera, Tatsuma është bërë jashtë zakonisht një kundërshtari fort në fuqin e betejës. Me gjitha të, fuqit e betejave është një aspekt i thellë. Mund t'a di kusht të mesoj? E po është histori shumë i gjatë një fakt. Është një lojta e shumë i vjetër përsa i përket lojës Bakugan. Dhe kusht në shumë? Besoj se më mba një mënda, po jo, Harubaru, Raichi. U bëko pa u parë. Haroni! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në bot. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. I urojmi se ardhjen mbretit Haroni. A nuk është mbreti Haroni fitues i 3 kampionateve rresht të luajë teknikat Bakugan? Ai që ka lidhuri jashtë zakonshëm! Që po bënë? Ja ku jam bledur që të gjithë bëjshuese dhe mi! Për se po qajnë? Ku ke qanë Haroni? Për se e zungur kash pa pritër, more? Nuk e pse mërzitesh, po trajnojshë në teknikat Bakugan, por ja ku jam. Harubaru, Raichi? Ai ka qenë afër nesh dhe ka jetuar për një kohë të gjatë në lagjën gurnjetoja. Po, kështu? Çfarë?
Kur takova Haronin, unë mësova shumë për Bakuganët. Dhe, kjo histori nisi para 3 vitesh, u takuam në një park. Tani e kuptova, Djema, pra ju po bëni gare në basketbol, futbol dhe shumë gjërat e tjera. A mos po luftoni për të treguar se kush është më i forti? Pikërisht! E po mirë atëherë, kjo këtu i kam bledhur që të gjitha. Fuqi, teknik, strategji. Vetëm kjo i ka që të gjitha elementet e një sporti dhe të një loje. Kështu ju mund të luani me Bakuganin tuaj. Kështu që Djema, le t'ja nisin. Jam gati. Kur fiton me Bakuganin tënd, është ndjesia më e bukur. E mrekullueshme. Hi, më thuaj si të luaj me Bakuganin. Ma tregu edhe mua. Po, sigurisht. Në atë kohë, Haroni ishte një trajner në Bakugan Dojo. Në është arsyeja pse jemi në këtë dojo. Tani e kuptova, pas ka qënë breti Haroni, cili ju ka bërë të fort në Bakugan. Harubaru, si mendon të dy luftojmë së bashku? Më trego tani se sa i fort je bërë sa do pak. Haroni, nuk e ka i tërë se sa afër ka qënë drejt fitores. Dhe, sot nuk ka qënë ideje ime për të fituar. Më shuaj Harubaru e shumë nervoz, vetëm sepse ai djalë është goxha i zotit në këtë betejë. Betejë fillon, gjuani Bakuganët tuaj. Shko për fara! Dragoj Rilindjes qëndron! Dragoj Rilindjes është një partner shumë i mirë po... Për aqkoj sa është syri kombinues do ishtë në disavantaj. Tani shfaqun e betejë, lajzeri i madhë! Ky lloj qëndrimi... Teknikat Bakugan. Drejt për drejt! Wow! Le ta bëjmë këtë lëvizje, do t'jetë një avantaj nëse kap lazerin e madhë, por me gjitha të... Wow! Wow! Ai ka hoqë e teknikat dhe qëndrosh mëri në petej! Por... Lazeri i madh qëndron, goditje e plot! Por si e ndaloj ai me gjithatë shpejtësi? Lazeri i madh ka një qëndrim të mirë në zgjerimin e sipërfaqes duke ulur gravitetin. Në këtë mënyrë mund të ndaloj me çdo shpejtësi. Harubaru, tani është rada jote. Mbiti që i tha, Haroni është shumë i fortë. A mund të fitojë në këtë gjë në që jam? E bëndë! Bukur, kjo ishte fushi e mrekullueshme. Kur fillove të luaje në fillim Bakuganin, ti ishe një djalë i lezetshëm ku kishe vetëm një synim të vetëm. E di që korat e vjetra ishin më mirë. Ti argëtoheshe më shumë dikur, Harubaru. Unë të vazhdoj me lazerin tim të madh. Lazeri i madh qëndron! Harubaru! Por? Gjuaj sa më fort! Haroni! Në rregull! Le ta bën! Partner! Shko për para! Trakua! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Shko për para, drakua!
Goditje kritike? Në base mund të jetë një goditje kritike. Jo, shenja më gë është jashtë letrës. Trakoj rilindjes goditje e plot. E mrekullueshme, majsiosa Rubaro dhe mriti Haroni. Kapën shetë e 2 letrë në portjes, kjo është papisueshme. Unë jam duke dominuar Haroni, jam shumë i lumtur. Ishte papareshikueshme, por nuk e par fuqin time të vërtet. Lazer i madh, qëndron! Teknikat Bakugan, shko për para dhe gjuaj! Dragoj rilindjes, goditje kritike! Wow, kujtike e fundi që se përbëri më shuaj sa Rubaro ishte i jashtë zakonshme! Mbreti Haroni ka dhëtë të gjithë potencialin e ti, në maksimum total. Por Rubaro është të bërë shumë herë i fortë se zakonisht, duke luftuar me mbretin. E papesushme! Fitoj 2 herë radhazi! Teknikajt Bakugan, drejt për drejt! Ha? Por nuk u bë asnjë gjë! Uj, nuk mund të mohoj faktin që a i bëri një goditje të fuqishme! Mirë, për shtatja mbaroj! Është rroba ime. Pa! Dragoj rilindjes, qëndron! Teknikajt Bakugan! Goditje tanishme! Që dovit? Lazer i madh, goditje e plot! Kjo e fundit ishte për mbreti! A jem mirë, Harubaru! Them si a mire, por nuk kërën si... E marrë të mira! Bitë gjitha, i është i fort! Emri mbret, nuk është sa për të korim! A du të taj dutun? Mos! Më i shuaj, Harubaru, nuk është të gjendje të mirë! Tani unë do të tregoj, aftësit e mija më të mira! Hë? Shkoj tani! Si ka mundësi që ka një qëndrueshmëri tek letra? Ai do të ketë murin e Zotit që asnjë nuk i afrohet dot. Teknikat Bakugan, muri i Zotit! Harubaru, fuqit e tua, goditjet e tua, duan të jenë në këtë mënyrë. Më jep më të mirën tënde! Sa kesh! Përqëndro pak, Harubaru! Tregoj çdo gjë, Haroni, se sa ke mësuar deri tani! Çfarë është? Ka qishte! Sunicjan! Dragoj rilindjes, goditje e plot! Kështu të lumt, Harubaru! Unë ja dola! Haroni! Unë ja dola! Harubaru, ti e rritur goxha këto kohë dhe ke ndryshuar gjithashtu! Haroni! Ha? Çfarë është? Ai është metali i zjarrit, metali i zjarrit të kërçit. Pra, është nga pjesët e zekstalit të Tabanelit. Tabaneli ka aprovuar ndeshjen tënde më të fundit. Tabaneli e ka aprovuar? Paç fat, Harubaru. Rosh, do të dalin ban. Dhe kanë vendosur që do ta vazhdoj këtë rrugtim.
Fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë të popularitetit. E një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjnë lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Kjo është fabrika e vëllezërve Griffin? Alamet biznesit. Rregullimi i pjesëve filloi. Le të bashkojmë bazën e të dhënave. Ata fare. E lumt vëlla. Ende nuk është në gjendje të mirë. Unë nuk përpoqe sërish. Mendoj që duhet të pushosh kohi. Por vëlla, ti ke 3 ditë rresht që punon pa pushim. Mos u shqetëso fare për mua, kohi. Ti e rëndësishëm në pjesëmarrjen e kupës së Tabanelit. Ti e vllai më i mirë në botë. Mos u shqetëso, unë gjithmonë do të mbështes. Kjo është arsyeja pse Luani duhet të rregullohet sa më shpejt e jetë mundur. Vëlla. E porof shoplak. A është një dele ajo forma? Po është një dele. Po ju çne këtu? Thjesht donim të dinim se si po ju shkojnë riparimet. Si e shfaqoi dhe Luanin? Më falni, por siç mund ta shikoni dhe ju, të dhënat që janë në këtë Bakugan të jashtëzakonshëm janë marrur në të gjithë burimet e botës. Në mënyrë automatike rregullon pjesë të dëmtuara në të njëjtin kohë. Pra është një sistem që të lejon të modifikosh evolimin. E pa par. Por fajkoj dhe Luani mund të rregullohet. Por aq kohë sa bërthama është e qëndrueshme. Hey, shoja. Ju keni gjithë Bakugan të mirë. A është dhe dragoj një e këtil? Po për mu një kisin, si me ndoni? Po gjinur është, mjaftoshim i fort! Nuk do e bëj, sepse ata janë në të njëtin Bakugan Dojo. Kështu që ne jemi rivale djema. Dhe nuk me lejot ju marras një të dhenë. Që po thune kështu? Nëse po flasme mërë Bakugan të fort, duhet të jetë pa të shim dragojim. Edhe nëse i merë një të dhenat e mu një kisit, nuk ka për të mposhtor ka që letë. Ju lutëm, mund të vazhdoni me të dhenat e mu një kisit tim. Edhe të gjinurës gjithashtu. Wow, djema. Faleminderit. Ky Baxloni DX-it është krijuar nga Zaibatsu Griffi. Baxloni DX-it? Është krijuar posaçërisht për mbledhjen dhe analizimin e të dhënave për Bakuganët. Një makineri e lartë teknologjike është shumë efektive për të rritur teknikat në goditje. Kjo quhet Baxlon DX. Wow! Hey, duket interesante. Ne po ta provojmë vetëm mali këtë. Kjo ishte atashme! Ta një madera dhe nua të cumat, shko ku fare dhe nua! Po, por a i është ndryshe! E ma niqme, është kërësisht ndryshe nga Bakuganët e tjerë. Këtë radhe kam unë, shko tani, munikis! Si shprit e jërmik, performanca e formës e munikisit është mbreslënse. Para, Luan! Ua! Shumë bukur, vla! Ja dolem bar! Ja dolem, ne regulohem atë! Sigurisht që ja dolem, sepse përbam të dhënat e dragojt tim.
Vetëm unë i kisit tim gjithashtu. Besoj se ka të bëj dhe gjinëru po ashtu. Faleminderit, Harubari. Qëfar është ai kodim? Po ajo në atë kuti. Me sa doket ai është... Zekstali i Tabanelit. Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejë me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje, por një loje është në majtë popularitetit e një vërsi teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëjnë lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fushë betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. A është ky Zekstali i Tabanelit? Pikërisht, e gjitha çfarë do të bësh është të mbledhësh së bashku 6 pjesë. Ti ato le mban vëlla. Tani ti je një hap lart bashkimit të kupës së Tabanelit. Po, ke të drejtë. Por megjithatë, kur mora te Banelin isha i habitur. Me fjalë të tjera vetëm njëri mund të marr pjesë. Kaka, e fort kjo. Do të t'i luftonu? Do të t'i luftojnë? Kohi ka për të marrë pjesë në kupën e Tabanelit. Po thua, vëlla? Unë nuk kam problem që ta mbështes, Kohi. Apo jo, vëlla? Por më mirë është. A jeni të sigurt? Kupa e Tabanelit është një turnament që bëhet njëherë në 120 vite. Kohi do të bëjmë të mirën e ti. Shumë urime, Kohi. Kjo kupa e Tabanelit... Sigurisht! Ha? Tabaneli ka për të qenë vetëm në duart e mia. Çfarë do thuash, Kohi? Unë isha ai që kisha informacione për Tabanelin, jo vëlla im. Hej, prit pak kohi, ishte shoja që të mbështeti. O Haru Baru, më mirë lëre, unë... Pusho të thash, ha? Ti gjithmonë më ke parë si të dopët para teje. E ke parë vetën se si je, si një pupurec i shpifur. Qpate me mua kështu, qke kështu më burë? Me aftësit e mia, Tabaneli duhet të vinte shumë kohë më parë. Por ti vëlla më ke mbajtur një hap mbrapa. E? Sfar? Ti i rimandjës të shok! Më vjen ke që po i flas vlajtim në këtë mënyrë, por kjo është realiteti, që duhet ta di që jo gjithmonë bota rrotullohet rreth teje! Po, nuk e prisa që vllajin do acaroj ka shumë, por nëse je acaruar, pse nuk më mposh në një betejë Bakuganës që ta vërtetosh që je i fortë? Çto ka një punë kopë? Por mendoj se është e pamundur. Nuk ka asnjë mënyrë që mund të mposh të shluanin tim me një Bakugan të dobët si Fajko yt, vëlla. Çfarë the? Vëllai, më mirë pranoje që Fajkoja është ngoralaç. Nuk më intereson që më ofendove mua, por nuk të lejoj që të flasësh keq për Fajkojin tim. Ha, do flas për mbeturinën tënde sot më doj qefi. Fajkoj vllai tim është një Bakugan patatinash. Qepegojin Kohi. Unë nuk jam në vëllai yt i madh i dashur. Koha për duel. Ndeshja është një kundër një, me një përballje të goditjes së plot. Kjo do të varet më pas nga goditja ime. Jo. Ha. E manichme, pavarësisht që nuk qëndroj, ajo zgjua dhe fuqitë e luanit janë në një tjetër nivel. Dritë dhe vetëm dritë, sa to që nuk qëllova në shenjë nuk prish punë për shkak se ka një fuqi që vendoset mbi të. Mbrojtja e luanit është i padetëpërtueshëm. Nëse duhet ta sulmoj, duhet ta godas anashti. Ha? Teknikat Bakugan, vëshkimi i mbret! Ha? Ai nivel sulmi nga sulmi i vërtet i Luanit është shumë i frikshëm. Për para! Ha? Ha? Ka shkuar mbi letër. Ai mund të qëndronte. Unë jam me shumë fat, por nuk do të lë të marrësh as frymë në radhën tjetër. Ha, kështu mendon ti? Ai është vendi i dur për të sulmuar. Shko! Fajkua! Përballu me të luan! Fajkoj fan, bëri goditje kritike! Ura! Shoja fitoj ndeshin e ti! Aaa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 a
Se çfarë ka ky më vua, por e kuptoj që është ndjerë keq mbas kësaj humbje. Kohi e bëri me qëllim këtë, që të bënte me nerva shojën. A? Të më falësh, vllaçko. E di ko që mua më acaroi kjo situatë dhe e morëm me të vërtet shumë seriozisht. Me aftësi që ke ti, vëlla, nuk do të hapitesha nëse do të zgjidhesh e ti i pari nga zekstali ta banelit, sepse ti gjithmonë më ke mbrojtur në çdo rast, vllaçko. Donjëherë asun nuk kam guxim, ka raste që friksohem dhe justifikohem me gjëra të tilla. Tani, kjo është për ty, vllai im i dashur. A do të jesh në kupën e ta banelit? Un padyshim që do të ndjek. Kohi. Oh, valla! Me qita tjo pëtëja më le për shtipje të mjera. A mos dështoj gjëri parimi? Jo, në fakt është një evolucion. Një evolucion? Duke sjellur të dhënat nga Munikisi dhe Dragoj, aftësia e vetë evolucionit të Bakuganit ishte gjithashtu e lidhur me Fajkojnë Fajnë. Kjo që po shfaqet! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërë si teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fort. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Baku, Baku, Bakugan. Teknikat Bakugan. Fajkoj 3 qëndron. Kjo është forma e re e volimit të Fajkojit. Kjo është Fajkoj 3 fal Dragoj të Arubaros dhe musikisit të Raqit. Unë kisha mundësi të merja të dhënat e tyre për të ringjallur këtë. Megjithatë, e volimi ti ishte një vërtetim sa je dedikuar dhe ke vënë punë të gjithë maksimumin tënd. Dhe për këtë gjë tu përgjigj dhe vetë Tabaneli! Jo, është Fajkoji që Tabaneli mu përgjigj, dhe Fajkoji ishte në gjendje të evolonte. I ka marrur vesh të gjitha nga vetë Raiqi. Kjo është përse Kohi kërkon të ta merrte të kupën e Tabanelit. Kohi është i shqetësuar për hakmarrjen e Zakuros. Ai u përgjigj Kohit pse humbi. Zakuro nuk e përdori armën e tij të fshehtë. Mjeshtër Gjiu. Ai më ka thënë që të fokusohem shumë në kupën e Tanabelit. Lërë këtë çështje. Nuk ka rëndësi se çfarë thon njerëzit rreth teje. Nuk të hyn në punë tani. Gjithashtu jam i rrahur me jetën. Por atëherë. Si? Ha? Ha? Ka ndonjë problem? Provoj ta kudasësh edhe një herë. Fajkoj 3, goditje e plot! A mos valu hap në disa vëndet e tjera? Pasi kote kundështaj me një goditje kritike, kratët i hapën nga talë që të pushoj. Ku kështorit probabilitetin një qëndërshmërie? Është një forme specializuar. E nuk e vura re fare? A do të transformohet Fajkoj në dy nivellet e tjera? Jo, a i Bakugan ka edhe disa gjëra të fsheta për brenda që ne ende nuk i dim. Shoja, edhe një herë tjetër! Oh. Luani Kiran qëndron! Ne ta bëjmë! Për para! Luani Kiran qëndron! Në regull, unë më në fund të mund aty, kështu të lumë Bakuganim! Si për e kalon, kore? Transferim të dhënash! Skopra! Të pse ju më dha? Është një lloj i ujit.
Zero Munikis, qëndron! Nuk kam më kohë që të bëj sepse është rrethime për të vepruar këtu dhe tani! Një bojësit e të dhënave! Godit! Këto që po shikoni këtu janë prodhimet e bazave nga Luani dhe Faikoi. Ju mund t'i përdorni bakslonë DX kur të doni. Po Bakugan Dojo si po shkon? Pra e shumë sa është mishë legjiu aty. Do të na jep të bëjmë pozën e kaktusit. Dhe është pak sa caruse kur përsëritet. Bakslonë DX është 100 herë më argëtuese! Gjithashtu më pëlqen sepse ka të dhëna këtu për Bakuganët. Nuk ka të dhëna vetëm për Bakuganët këtu. Unë do kem të dhëna dhe për kundërshtarët e kaluar. Si për shembull ata. Wow, një sanxhushi. Unë mund të simuloj 30 lloje sanxhushi duke përdorur kompjuterin. Wow, më seriozisht? Mirë pra, ti të ndeshemi 3 kundër 3 në betim Bakuganësh. Jam unë, a keni gjetur ndonjë Bakugan të Zakuros? Jo. Fatkesisht. Po çfarë po bëni atëherë? Nëse vendosni fondacionin e Grif si informacion portal, do të jetë shumë lehtë për të gjetur çdo njeri. Ej, më jepni një përgjigje. O zoti i madh, çka ndodhur kështu? Me sa duket po më kërkoje, vllai dyt Grifi. Ti poshtër. Unë do të pranoj dëshirën tënde dhe hakmarrjen në betejë. Sakura! Fuqi, teknika, strategji, vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit e një vërsi teknikat Bakugan. Teknikat Bakugan! Teknikat Bakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Bakugan bëj lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Bakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Bakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Bakugan, Bakugan, Bakugan. Teknikat Bakugan. Këtë rall unë do t'jem gati me Bakuganin. Unë nuk kam nevojë për gatishmërinë tënde. Edhe për sa kohë do ta mbash atë lloj Bakugani? Shko tani, luan! Teknikat Bakugan, rindër tohu. Unë shpëtova falë vizjes e letrës portale. Me gjitha të, ishte preja e Joshinokut. Teknikat Bakugan, sulmim shkëmbur! Me sa duke, trajnuesi i simulatorit më rezulton që ka qenë një humbje kohë. Qepe gojen! Unë do t'a poja të goditit të plotë. Shko! Teknikat Bakugan, kthimi i djalit. Nuk ka as një dëmtim, kohi. Oh, vëlla! Pas ke ardhur këtu ti? Kështu të lumt, kohi. Po. Oh. Por, çfarë ndodhi? Faikoi im nuk është në gjendje të mirë. Të më falësh, kohi. Të më falësh. Duket që është e pamundur të vazhdojmë ndeshin me njëri tjetrin. Prit një moment. Kush dreqin tha që është e pamundur? Kjo nuk ka kuptimur e kohi. Luani është në gjendje shumë të keqe. Vetëm nëse luaj me Faikoin tim. Olla, jo betejmë për këtë vetëm mua. Në rregull. Unë kam për të dërguar në ferë Luanin tënd. Është venitur, mirë po ndjej një frymarrje nga Luani.
më saktë një forcë e re jetësore. Çfarë nuk shkon? Mos e vallë ke frikë? Jo, sepse betejë fillon tani. Unë do të tregoj fuqinë më të fundit të Luanit. Çfarë? Fuqinë më të fundit? Shko tani, Luan! Teknika Bakugan, fuqia e rësirës. Trego formën tënde, Luan! E mrekullueshme, kjo është e hatashme kohi. Luani ka evoluar. Ne tani jemi një me një. Jo, është pa mundur të vazhdoj një ndeshje. Kësa e rave, vetejnë e keni fituar ju, kohi, grifi. Mr. Kilt? U pëshën ko që themi parë me të dy ju. Qëfar ndodhi? A nuk e munda unë Bakuganin e vërtet të Zakurës, kockat e Kafkës? E di që është e pahishme. Por unë mendoj që di luftova me të njëjtin fuqi dhe teknik si të Zakuros. E po është në rregull, me që ti nuk e aprovon fitoren e kësaj ndeshje, me sa duke Tabaneli e pas ka aprovuar. Zekstali Tabanelit! Ky është Tabaneli yt kohi. Mjeshtri Kilt! Ti ke pasur vizionin e një Tabaneli. Unë thjesht i dhash ati, një shpyus të vogël. Shumë faleminderit, mjeshtri Kilt, por pse bët këtë? Por, a nuk jam unë mjeshtri? No, ishte i pa faqa jam! Haru Baru, Raichi! Hej, Shuja, po ku erdhe ti? Nuk e kuptoj pse ndjej diçka shumë të çuditshme. Shikoni pak evolucionin më të ri të Luanit tim. Evolimi i Luanit. Ai ka evoluar pikërisht. Ai tani quhet Luani i Artë.